Në gjykatën speciale në Hag po zhvillohet faza përfundimtare për rastin gjyqësor kundër ish-presidentit të Kosovës, Hashim Thaçi, ish-kryeparlamentarëve Kadri Veseli dhe Jakub Krasniqi dhe ish-deputetit Recep Selimi. Nga sot e deri në 18 shkurt, palët do të mbajnë deklaratat përmbyllëse. Sot po paraqitet deklarata përmbyllëse e prokurorisë, e cila do të vazhdojë edhe më 10 shkurt, së bashku me deklaratën përmbyllëse të mbrojtjes së viktimave. Më pas nga 11 shkurti do të jetë radha ekipeve mbrojtëse të pandeurve. Ndërkohë prokuroria ka kërkuar nga 45 vite burg për secilin nga ish-krerët e UÇK-s. Seanca ka nisur në orën 10 dhe në sallë janë të katërt ish-krerët e UÇK-s, Thaçi, Veseli, Krasniqi dhe Selimi, për të cilët është kërkuar në total 180 vite burg. Prokuroria e specializuar Kimberly West kërkoi 8 orë për shpalosjen e deklaratave. Ajo ka pretenduar se 100 persona janë vrarë dhe qindra të tjerë janë abuzuar në rreth 50 kampe të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Sipas saj, shpesh aty përfshiheshin persona të lidhur me lidhjen demokratike të Kosovës, persona rom dhe serb. Prokuroria West ka kërkuar nga 45 vite burg për secilin nga ish-krerët e UÇK-s. Ish-presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, ish-kryeparlamentarët Kadri Veseli dhe Jakub Krasniqi, si dhe ish-deputeti Recep Selimi akuzohen për veprat penale që përbëjnë krime lufte, ndalim të paligjshëm ose arbitrar, trajtim mizor, torturë dhe vrasje të paligjshme dhe krime kundër njerëzimit. Ata janë deklaruar të pafajshëm për akuzat. Krimet pretendohet se janë kryer midis muajit mars të vitit 1998 dhe shtatorit të vitit pasues në disa vende në Kosovë dhe në veri të Shqipërisë. Akt akuza për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit ndaj 4 shesë UÇK-s u konfirmua në 26 tetor të vitit 2020. Me të bërë publike më 5 nëntor të ati vitit, akuzuarit u dërguar në qendrën e paraburgimit në Hag. Pas përmbylljes së deklaratave, çështja kalon te trupi gjykues. Gjykatësit kanë 3 muaj kohë që të marrin një vendim për çështjen dhe ta shpallin atë. Dhomat e specializuara dhe zyra e prokurorit të specializuar u themeluan në vitin 2015 nga Kuvendi i Kosovës dhe janë pjesë e sistemit gjyqësor të Kosovës, por veprojnë me personel ndërkombëtar në Holand.